Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Blerta Mehmetaj dhe sot së bashku po takohemi në lëndën Njeriu dhe Natyra. Një sija mësimore të cilën do ta zhvillojmë sot është Harta dhe Globi. Rezultati të nxënit të temës është ky. Trego në hartë ose në glob përmes ngjyrave që pjesa më e madhe e sipërfaqes së tokës është ujë. Libri të cilin ju duhet ta keni pranë është Njeriu dhe Natyra, të cilin e hapni faqe 37. Kjo është pamja e librit në Njeriu dhe Natyra. Le të shohim se çfarë është harta dhe çfarë është globi. Harta është një vizatim në të cilin tregohen vendet se si duken. Shenja në formë kryqe në hartë quhet drejtim i veriut dhe ju tregon drejtimin e orientimit në hartë. Pra, po e shohim zënës të dashur që edhe për të orientuar në hartë, ne duhet t'i dim kahjet e horizontit të cilat i kemi mësuar së bashku më heret. Pra, veriu, lindja, jugu dhe perëndime. Ndërsa globi është modeli i rumbullakët që tregon format e tokës. Tani, le të shohim se ku dallon një hartë nga globi. Harta është e rrafshët, pra është vizatim në letër, po e shohim edhe në shembullin këtu. Ndërsa globi ka formën e rrumbullakët. Globi gjithashtu paraqet formën më reale të tokës, pra ashtu se si duket planeti ynë. Harta paraqet shumë detaje, pra ajo ka më shumë detaje, sepse përmban simbole dhe shenja të ndryshme. Ajo gjithashtu mund të përfshi kufit, rrugët e tjerë. Ne këtu po shohim një hartë me disa simbole, pra po shohim shumë kafsh. Në këtë rast, këto kafsh tregojnë se në kontinent cilat kafsh janë më shumë të përhapura që banojnë aty. Globi pra nuk ka kaq shumë detaje sa ka detaje një hartë. Harta është e lehtë për të përdorur dhe është e lëvizshme, sepse ju atë mund ta palosni dhe ta mbani në çantën tuaj të shkollës. Ndërsa globi, pavarësisht që nuk mund të paloset apo të bartet aq lehtë, ai është shumë i saktë për të na i treguar vendet e tokës. Ka harta të ndryshme, të cilat ne sot do t'i shohim disa prej tyre së bashku. Për shembull, harta e botës, harta e një shteti, harta e një kopshti zoologjik, harta e një ndërtese e tjerë. Këtu po e shohim një hartën e planetit tonë. Harta e botës dhe globi tregojnë pjesët tokësore dhe ato ujore. Tani, po i shohim që kryesisht janë dy ngjyra, ngjyra e kaltër dhe ngjyra e gjelbërt. Çka mendoni ju? Çka paraqet ngjyra e kaltër dhe çka paraqet ngjyra e gjelbërt? Është e rëndësishëm zënës ta dim që ngjyra e kaltër paraqet sipërfaqen e ujit, ndërsa ngjyra e gjelbërt paraqet sipërfaqen tokësore. Tani, kur e shikojmë në këtë mënyrë, planeti ynë, a pas ka më shumë ujë apo tokë? Po shohim edhe nga ngjyra që sipërfaqja e ujit pra qenë ka më e madhe se sa ajo e tokës. Këtu po e shohim hartën e një shteti, shtetit tonë. Edhe këtu po shohim që janë të paraqitura disa simbole që orientojnë. Ndërsa këtu janë kahjet e drejtimit, veriu, lindja, jugu dhe perëndimi. Për të orientuar në hartë, pra është të rëndësishme të i dim kahjet e drejtimit. Ne më herët i kemi tregu se në çfarë pozite shtrihen qytetet më të mëdha të Kosovës. Prandaj, nëse nuk i dim mirë se në cilën anë i bjen një qytet, atëherë harta dhe orientimi na tregon se si të orientohemi. Këtu po e shohim hartën e një kopshti zoologjik. Edhe kjo hartë pra i ka disa simbole
Që i orienton njerëzit që shkojnë për ta vizituar atë kopsht, se në cilin drejtim të shkojnë, apo se cilin, në cilin pjesë është restorani, në cilin pjesë janë kafshët e caktuara. Kjo mund të jetë harta e një qyteti, edhe në këtë rast, pra nëse ju jeni këtu, atër ju mund të orientoni në përvendet e ndryshme të qytetit përmes hartës që e keni. Edhe ndërtesat thamë pra gjithashtu që mund të kenë hartë. Nga harta e një ndërtese, nga plani saj, ne mund të adim se në cilën pjesë është kafeteria, në cilën pjesë është libraria, apo pjesët tjera të ndërtesës së caktuar. Për sot të dashur nxënës, kaq kishim të përgatitur. Ndërsa ju në shtëpi, provoni të avizatoni globin dhe pastaj të ngjyrosni me të gjelbër tokën dhe me të kaltër ujin. Kjo ishte pra ajo që kishim përgatitur, unë ju dëshiroj punë të mbarë dhe mos harroni që detyrat t'i dërgoni tek mësueset e klasës.